Zyrtarët e lartë shtetëror të vendit vazhdojnë të japin deklarata të forta se nuk do të lejojnë që Bullgaria të ndalë rrugëtimin evropian të vendit. Ministria Shëndetësisë dhe Inspektorati paralajmëron hetime për të mësuar shkaqjet e rritjes së vdekjeve nga COVID-19. Zyrtarët e lartë qeveritarë thonë se kanë qenë të suksesshme masat ekonomike të ndërmarra pas krizës së shkaktuar nga pandemia. VMRO Dobomanea pretendon se me ardhjën e LSDM-s në pushtet për herë të parë ka filluar edhe shtrejtimi i energjisë elektrike. Përshëndetje. Zyrtarët e lartë shtetëror të vendit vazhdojnë të japin deklarata të forta se nuk do të lejojnë që Bullgaria të ndalë rrugëtimin evropian të vendit. Sot ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani ka deklaruar se vendi ka vija të kuqe për këtë çështje dhe se dijen sakt se çfarë të bëjnë. Osmani ka shprehur keqardhje për memorandumin e Bullgarisë, ndërsa ka thënë se ky qëndrim është në kundërshtim me parimet e marrëveshjes për fqinjësi që nënshkruajtën dy vendet. Besoni, kemi strategji, e dim çfarë bëjmë. Kemi linjat e kuqe në mbrojtje të interesave kombëtare dhe shtetërore dhe fuqishëm që ndroj në mbrojtje të këtyre interesave. Kështu është shprehur ministri punëve të jashtme Bujar Osmani lidhur me memorandumin e Bullgarisë, për të cilin ka shprehur keqardhje dhe ka thënë se është në kundërshtim edhe me parimet e marrëveshjes për fqinjësi që nënshkruajtën dy vendet. Por Osmani tha se nuk ka nevojë për deklaratë ngushtë dhe reagime të shpejta, pasi vendi ka strategji për tejkalimin e situatës dhe vazhdimin e marrëdhënieve të mira të vendosura mes dy vendeve. Unë të shprehi keqardhje sepse evitohet nga parimet në të cilat bazohet marrëveshja për fqinjësi dhe bashkëpunim, qëllimi së cilës ishte të jepen korniza dhe instrumente për të kaluar dallimet që ekzistojnë me dy vendeve ndër dekada, edhe ato instrumente që do t'i ndajnë çështjet politike për atyre historike. Të mos keq kuptohem, nuk them të vendosen prioritetet të njërës mbi tjetrën, por është dëshmuar historikisht që ata dy trajektore, zhvillimi i marrëdhënieve kulturore, ekonomike dhe zgjidhje dhe dallimeve në interpretimin e çështjeve historike, derisa ishin të përziera dhe nuk ishin kornizë konkrete, as njëra dhe as tjetra nuk prodhonte rezultat, as nuk ishim sukses në zgjidhjen e dilemave dhe as thellim të marrëdhënieve. Marrëveshja për fqinjësi mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë ishte dokument i rëndësishëm që bëri kthesë në marrëdhëniet mes dy vendeve, tha Osmani, duke siguruar se çështja e gjuhës dhe identitetit Maqedonas mbetet i padiskutueshëm dhe i pakontestueshëm. Ai tha se kjo është e drejtë e vetëvendosjes së popujve, që nuk mund të cënojnë asnjë palë e dytë. Prashanje to na identitetskit e çështja e karakteristikave dhe atributeve identitare dalin nga e drejta e vetëvendosjes së popujve dhe ata nuk janë pjesë e konteseve bilaterale që duhet dikush të ulë dhe të zgjidhë. Çështja e figurave historike është pasi ata nuk mund të shprehen, andaj duhet të ulen historian dhe të gjenë dokumente historike për atributet e identitetit të tyre. Megjithatë, për çështjen e gjuhës dhe karakteristikat e tjera identitare, janë e drejtë bashkore për vetëvendosje dhe këtë e pranojnë miqtanë. Osmani ka thënë se debati i fundit i hapur me fqinjën lindor do të tekalohet në kornizat e marrëveshjes së nënshkruar dhe nuk duhet lejuar që problemet të thellohen në prag të hapjes së bisedimeve me Bashkimin Evropian. Ai tha se qeveria është e përkushtuar për zgjidhjen e kontesteve në mënyrën më të mirë dhe thellimin e bashkëpunimit me të gjitha vendet fqinje. Ministri i Arsimit ka njoftuar se fëmijët që nuk kanë pajisje për ndjekjen e orëve online gjatë kohës me COVID-19 do të kenë mundësi të mësojnë si fëmijët e tjerë. Plani dhe protokollet e miratuara nga qeveria parashikojnë ndjekje të orëve të suksesshme dhe për fëmijët që nuk do të jenë në gjendje të mësojnë përmes platformës online. Për atë qëllim, fëmia ka mundësi të ndjekë mësimet me prani fizike në klasë, ndërsa mësuesit u mësojnë fëmijëve të tjerë përmes platformës online. Gjithashtu, për fëmijët, prindrit e të cilëve kanë deklaruar se nuk dëshirojnë të dërgohen në shkollë me prani fizike dhe nuk kanë pajisje, plani ofron mundësi për të marrë materiale të shtypura. Këto materiale duhet të dorëzohen prindërve nga mësuesit në përputhje me të gjitha masat dhe protokollet për mbrojtje nga COVID-19, njofton Ministria e Arsimit.
Në mënyrë që çdo fëmijë të ketë qasje në materialin mësimor, Ministria e Arsimit dhe Shkencës është në negociata për të transmetuar video 15 minutësh me një orë të caktuar në servisin kombëtar në kanalet speciale që ofrohen. Numri të infektuarve është rritur 3 ditët e fundit, ndërsa kjo do të nxisë hetime për të mësuar shkaqet. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe theksoi se situata krijuar nga pandemia është e vështirë, por se secili duhet të përmbahet masave për të ulur përkeqësimin e situatës. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe pohoi se numri të infektuarve është rritur 3 ditët e fundit dhe theksoi se po bëhen analiza për të detektuar shkaqet e kësaj. Ai theksoi se të gjithë kemi të vështirë, por duhet të përmbahemi masave preventive sepse situata përqetësohet për shkak të mosrespektimit. Është vërtet që numri i vdekjeve si rezultat i COVID-19 është rritur në ditët e fundit, në 3 ditët e fundit. Më parë përqindja ishte 6.5, tani është rreth 8. Janë duke zhvilluar analiza për shkaqet që çuan në rritjen e numrit të infektuarve dhe të vdekurve me COVID-19. Në fillim të javës së ardhshme, ne do të dim se cila është arsyeja dhe për atë dhe nëse duhet bërë diçka shtesë. Duke u përgjigjur në pyetjen e gazetarëve, ministri tha se vetëm me respektimin e masave parandaluese mund të dalim nga kriza. Lidhur me diagnostifikimin, Filipçi tha se sot ka rreth 5 raste të pacientëve të vdekur. Bëhet fjalë për sëmundje të rëndë, e cila manifestohet në një formë të rëndë klinike. Shumë shpesh bisedojmë praktikisht çdo ditë me drejtorët e të gjitha klinikave dhe spitaleve ku trajtohen këto pacientë. Dhe absolutisht të gjithë po marrin gjithçka. Për fat të keq, ka edhe të rinj të vdekur. Një pjesë e tyre janë komorbilitete serioze. Gjendja është diçka që për fat të keq u ul mundësinë për rezultat të mirë. Filipçi shtoi se këtë që nuk duan ta lejojnë është të kemi spitale të mbushura, ashtu që analiza do të përfundojë me siguri të hënën apo në ditët e para të javës së ardhshme. Dhe në bazë të kësaj do të mund të themi në çfarë ka të bëjë dhe nëse eventualisht duhet diçka plotësisht të ndërmerret. Inspektorati Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor është i përfshirë në një hetim nëse ka pasur jo profesionalizëm dhe lëshime në mjekimin e të rinjve që ndruan jetë nga COVID-19 i cili shkaktoi ankth në publik. Procedura për inspektimin e arzakonshëm është duke u zhvilluar për shkak të shqetësimeve publike për vdekjet e fundit veçanërisht, për 4 të rinj që vdiqën 2 ditë më parë, një grua 29 vjeçare nga Strumica, një vajzë 23 vjeçare nga Shkupi, në tjera nga Kriva Palanka dhe raste të tjera. Tha Irina Sotirova Buhova, drejtore e Fondit për Sigurim Shëndetësor. Dyshimi më i madh në aftësitë shëndetësore dhe mjekimit u shkaktua nga vdekja 35 vjeçares nga Resnja, që vdiq 2 javë më parë në shtëpinë e saj, ndërsa tashmë atje janë konstatuar lëshime në mjekim. Masat ekonomike të ndërmarra nga qeveria kanë qenë të duhurat, prandaj kanë ndihmuar ekonominë e vendit që të mbijetojë krizën e shkaktuar nga pandemia, vlerësojnë zyrtarët e lartë qeveritar. ZMD-s kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi deklaroi se ishin të suksesshme masat e shtyrjes së kredive, tatimeve të kompanive, ulja kamatave dhe kartelat pagesore. Është theksuar se 87 kompani do të marrin mbështetje financiare për zhvillimin teknologjik për të tejkaluar pasoja të COVID-19. Buxheti për zbatimin e kësaj mase është rreth 3 milion euro. Kriza shëndetësore dhe sociale e shkaktuar nga koronavirusi ka ndikuar në zhvillimet ekonomike në të gjithë botën, sigurisht që edhe në ekonominë tonë vendore. Në kohën kur kërkohej reagim urgjent, Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut krijoi 3 grupe të masave për realizimin e të cilave janë rezervuar 505 milion euro, apo 5% e brutoprodhimit vendor. Ndërsa tani 87 kompani do të marrin mbështetje financiare për zhvillimin
teknologjik për të tejkaluar pasojat e COVID-19 si pjesë e pakos së tretë të masave të qeverisë. Sa drejtori i Fondit për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik Jovan Despotovski dhe zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi. Buxheti për zbatimin e kësaj mase është rreth 3 milion euro, nga të cilat 1.7 milion euro janë fonde të Fondit për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik dhe 1.3 milion euro janë fonde të vetë kompanive. Nga 123 ndërmarrjet që hynë në fazën përfundimtare, Komiteti për miratimin e investimeve ka paraqitur komendet e tyre për 35 kompanitë tjera që do të kenë kohë deri në fund të muajit për të paraqitur argumentet e tyre në lidhje me atë që komiteti konsideron se mungon në planet e tyre të investimeve, në mënyrë që edhe ata të kenë mundësi të jenë pjesë e fondeve të miratuara nga cikli i parë investimeve. Për herë të parë që kur Fondi për Inovacione dhe të Zhvillim Teknologjik shpall thirrjet publike, sektori i IT-s nuk është dominant, do me thënë, në këtë thirrje publike, shumica e fondeve të aprovuara janë për institucione private të kujdesit shëndetësor, kompani për tregti, industri të makinerive e të tjera. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi tha që masat ekonomike ishin të duhura për të ndihmuar ekonominë ta mbijetoj krizën. Shtyrja e krediteve, shtyrja e tatimeve të kompanive, ulja e kamatave dhe kartelat pagesore kanë dhënë efekte pozitive. Bytyqi gjithashtu tha se përmes këtij instrumenti i inkurajojnë inovacionin dhe kreativitetin e kompanive dhe presin që ata të njohin mundësinë e transformimit, të reagojnë shpejt, t'i përshtaten kushteve të reja dhe të kthehen në rrugën e suksesit sa më shpejt të jetë mundur. Me linjën kreditore pa interes COVID-19 përmes Bankës së Zhvillimit në ekonomi kemi injektuar burime të reja financiare prej 5 milion eurove për ato kompani nga sektorët më të prekur, turizmin, hotelerin dhe transportin e udhëtarëve. Për këtë linjë kreditore pa interes janë miratuar 737 aplikime nga kompani që punësojnë 6.509 persona. Banka për zhvillim shpalosi edhe linjën kreditore COVID-2 në vlerë prej 8 milion eurove që ishte destinuar për të gjitha sferat. Me këtë linjë kreditore gjithse janë miratuar 639 aplikime për kredi nga kompanit vendore që punësojnë 11.325 punëtor. Kompanit e këti sektori dhe gjitha to që kanë pasur humbje e kanë shfrytëzuar ndihmën për pages të pagave minimale prej 14.500 denarave. Këtë e kanë shfrytëzuar 20.000 kompani me 120.000 të punësuar. Si pas Bytyqit, me këtë instrument sigurohet përkraje financiare e zhvillimeve teknologjike për kompanit dhe institucionet private shëndetësore. Për të tejkaluar pasojat nga COVID-19, kompanit sociale që janë të goditura nga kriza, si dhe masa për mbrojtje të shëndetit të punëtorëve dhe klientëve. VMRO Dëbëmaneja ka akuzuar se me ardhjen e LSDM-s në pushtet dhe Zoran Zaevit në krye të qeverisë, për herë të parë ka filluar edhe shtrenjtimi i energjisë elektrike. Ndërkohë nga kjo parti, thonë se në kohën kur lideri tyre ishte në krye të kompanisë Elem dhe këshilltari kryeministrit, kompania ka regjistruar profite ndërsa çmimi i energjisë elektrike ka shënuar rënje në kontinuitet. Për shkak të Zoran Zaevit, qytetarët sot paguajnë rrymën më të shtrenjtë në historinë e Republikës së Maqedonisë, ka akuzuar VMRO Dëpëmëne. Nga kjo parti thonë se në kohën e pandemisë, kur në gjithë botën ka lehtësime dhe ulje, Zaev e ka ngritur çmimin e rrymës, që ai dhe të afërmit e tij të mbushin xhepat derisa populli nuk ka as për bukë. Nga partia më e madhe opozitare kanë thënë se në kohën kur lideri i tyre Kristian Mickoski ka drejtuar me kompaninë energjetike dhe ka qenë këshilltari kryeministrit, ka forcuar kompaninë dhe ka pasur çmim të ulët të energjisë. Për dallim nga LSDM, VMRO Dëpëmëne dhe Kristian Mickoski gjithmonë kanë pasur kujdes për qytetarët. Derisa Kristian Mickoski ishte në sektorin e energjetikës si këshilltari kryetari të qeverisë dhe më vonë edhe si drejtori Elem, kishim në kontinuitet rënje të çmimit të rrymës. Në kumtesën e lëshuar nga VMRO Dëpëmëne thuhet se rritja e parë çmimit të energjisë elektrike ka ardhur bashkë me ardhjen e Zoran Zaevit në krye të qeverisë.
kur Hristian Mickoski e lëshoi pozicionin në krye të Elem, ndërmarrjen e la me 25 milion euro depozit dhe 6.8 milion euro në llogari, si dhe me obligimet e rregullta të kryera. Mickoski e la Elem në duar të LSDM-s, si ndërmarrje të rësisht operative dhe me likuiditet. Tani ndërmarrja nuk ka asnjë denar në llogari. Ndërkaq kondicioni i dobët financiar shfrytëzohet për të arsyetuar rritjen e çmimeve të rrymës. Mickoski dinte të menaxhojë dhe të drejtojë me sukses ndërmarrjen. Njëkohësisht ka ulur çmimin e rrymës dhe regjistronte përfitim për Elem, ndërsa LSDM gjeneron humbje dhe rritje të çmimit të rrymës. Nga VMRO të PMN kanë akuzuar se LSDM merr më shumë nga populli për të pasur më shumë pasuri për funksionarët e kësaj partie dhe kompanitë afërta me ta. Në këtë vijë, ata akuzojnë se është sjell edhe vendimi për shtrëngimin e energjisë elektrike. Ministri i Mjedisit Qetësor dhe Planifikimit Hapsinor Naser Nureddini tha sot se rrjeti sekondar dhe terciar për gazifikimin e vendit do të vazhdoj pas zgjidhjes së problemit me Gaman. Ky është vetëm fillimi. Kjo është një nga ndërtesat që ne e kthyem në gaz përsa i përket gazifikimit të shtetit. Në Perëndim besoj se është ndërtuar 75% e strukturës primare dhe në jug 90-95%, deklaroi Nureddini gjatë vizitës në Spitalin Special për Ginekologji dhe Akushëri Nëna Teresë në komunën e Çajirit. Qeveria u thequr nga LSDM-ja përmes një partneriteti për ndërmerr masa konkrete që të ndihmojë vreshtarve që të zbuten pasojat nga kriza e koronavirusit mbi prodhimin e rrushit dhe industrisë verës. 4 denar është për kilogram për rrushin e dorëzuar dedikuar për përpunim në destilat vere dhe lëngu të rrushit do të siguron nga mjetet e programit të qeverisë për përballje me pasoja nga krizat, me pasoja nga kriza me koronavirusin. Në mënyrë shtesë mbetet substitucioni i transportit me 20% të shpenzimeve të transportit për pjesën më të madhe të verës dhe 30% substitucion për verën në shitje. Qeveria udhëhequr nga LSDM-ja në 3 vitet e kaluara ka treguar kujtesë për vreshtarët me zgjidhjen e kauzit të treguar në këtë sektor me pagesën e subvencioneve të prapambetura, pagesë të rregullt dhe jo selektive të subvencioneve, ndërsa zgjodhi edhe problemin shumë vjeçar me pagesën e rrushit të dorëzuar e të papaguar të kantinave të verës Stefani dhe Povardarje, me çfar 1.2 milion euro përfunduan te ata mbi 2600 vreshtar. Pas spekulimeve publike se ish-ministra e Brendshme Gordana Jankulovska u largua nga vendi, Ministria e Brendshme lëshoi një deklaratë se ata po marrin masa standarde operacionale dhe aktivitete. Ende nuk kemi marrë ndonjë urdhër për të arrestuar personin, kur të marrim urdhër nga gjykata, ne do të veprojmë. Të gjitha institucionet e tjera janë përgjegjësi e gjykatës, thuhet në reagimin e Ministrisë Brendshme. Jankulovska, të cilës gjykata lart dje i refuzoi apelimin e vendimit për blerjen e Mercedesit luksos për 600.000 eurove dhe konfirmoi dënimin e saj me 4 vjet burg, thotë se thashë temet se ajo arratis ishin të pasakta. Kjo është marrëzi, jam në shtëpi. Kush dëshiron le të urdhëroj për kafe? Të ju dërgoj vendodhjen, një selfie, nuk di çfarë t'ju them, ka deklaruar Jankulovska. Me aktvendimet e sjella, Gjukata Supreme e Republikës në Macedonisë e Veriut i refuzoi kërkesat e të dënuarve që i dorzuan personalisht dhe përmes avokatëve të tyre dhe i konfirmoi aktvendimet e Gjukatës a apelit shku. Me këtë janë konfirmuar dënimet me burg prej 2 vjetësh për Nikola Gruevskin, 4 vjetë për Gordana Jankulovskën dhe 4.5 vjetë e qelirie për Gjoko Popovskin. Policia Kosovës ka ndërmarrë sot një aksion të gjerë kundër lojrave të fatit, gjatë të cilit janë arrestuar 33 persona, prej tyre 10 policë. U rënuan edhe 12 objekte ku zhvillohej veprimtaria bigjozit dhe lojrave të fatit. Ka reaguar kreu i vetëvendosjes Albin Kurti, i cili thotë se në këtë rast është kapur vetëse bishtin, ndërsa koka e këtij krimi është në Prishtinë.
33 persona janë arestuar, prej tyre 10 policë në aksionin e mbrëmshëm të policisë e Kosovës në fshatin Karaqev të Kamenicës. Gjatë këtij aksioni u sekuestruan aparatet e lojrave të fatit dhe prova materiale që dyshohet se ishin përdorur në aktivitete kriminale. Po ashtu në këtë aksion, njoftohet se u rënuan edhe 12 objekte ku zhvilloi veprimtaria e bigjozit dhe lojrave të fatit. Në një konferencë për media, kryeprokurori i prokurorisë themelore në Gjilan, Jetish Maloku, ka treguar se deri tash janë arrestuar 35 persona gjatë këtij aksioni. Në mesin e të arrestuarve janë edhe 12 zyrtar policor. Jetishi ka deklaruar se prokuroria do të kërkoj caktimin e masës së sigurisë për të pandehurit, derisa ka bërë medije se aksioni do të vazhdojë edhe më tutje. Ju njoftojmë se prokuroria themelore në Gjilan, pas një hetimi të gjatë gati një vjeçar, gjatë mbrëmjes së djeshme, si që dhe ju e dini, në bashkëpunim me policinë e Kosovës, inspektoratin policor të Kosovës, pastaj edhe agjenci tjera të zbatimit të ligjit, është realizuar aksioni në këtë pjesë të Kosovës, konkretisht në fshatin Karaqev, komuna Kamenicës, si dhe në rajon e Prishtinës dhe rajon e tjera të Kosovës. Nga kjoj aksion, me urët të pokuris, deri me tani janë arrestuar 35 persona të dyshuar, prej tyre 12 zyrtarë policor. Gjatë aksionit, janë rënuar të gjitha kazinat të cilat kanë funksionuar në pjesë, në zonë, dhe jenë sekustruar gjësene të ndryshme si prova materiale që dyshohet të jenë përdorur në aktivitetet e tyre kriminale. Operacioni dhe të vazhdoj edhe në të tje. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti ka bërgëzuar policët që kanë marrë pjesë në aksionin e mbrëmshëm në Karaqev. Ai tha se fillimi nuk është përfundim, teksa shton se nëse ky i mbrëmshëm ishte krim i madh dhe i organizuar, atëherë kanë kapur vetëse për bishti. Koka e këtij krimi është diku tjetër mbase në Prishtinë. Që ti përgëzoj policët që morën pjesë në aksionin e mbrëmshëm në Karaqev të Dardanës, tash duhet të vazhdojnë hallkat e tjera të sistemit të sigurisë dhe të drejtësisë në mënyrë që i gjithë procesi të përfundoj me sukses. Fillimi nuk është përfundim. Nëse ky mbrëmshmi ka qenë krim i madh e i organizuar, atëherë më duhet të them se e kanë kapur veçse për bishti. Koka e këtij krimi është diku tjetër, mbase në Prishtinë. Sistemi ynë i drejtësisë përgjithsisht dështon në luftimin e rasteve të krimit organizuar, sepse i kap vetëm ekzekutorët e mbrëmshëm e jo kokat që qëndrojnë lart e prapa. Dhe nuk vazhdon procesi me hallkat e tjera të sigurisë e të drejtësisë. Dihet që numri më i madh i kriminaleve të paqes për metër katror në Republikën e Kosovës është në Prishtinë. E tash nëse luftojmë korrupsionin e lartë dhe krimin e organizuar, si bëhet se ka kaq shumë zell për të vrapuar në Zubin Potok e në Karaqev e jo në Prishtinë? Kriminalet e mëdhenj janë fatkeqësisht në kryeqytet. Prandaj për mua është absurde që ka kaq shumë zell për të shkuar larg kryeqytetit, ku për bindjen time janë kokat e krimit, ka thënë Kurti. Turqia refuzoi kritikat e drejtuara nga Komisioni i Lartë i Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut, duke bërë të ditur se janë pa vend. Ministria e Punëve të Jashtme në deklaratën e bërë në lidhje me këtë shkrojë. Pretendimet e pabaza për shkeljen e të drejtave të njeriut drejtuar grupeve opozitare të Sirisë që luftojnë kundër territorit dhe veprojnë në terren për kthimin e refugjatëve sirian dhe si rrjedhoi vendit ton që ka lidhje me këto grupe i refuzojmë tërësisht. Ne vlerësojmë të
rëndësishëm që raporti periodik i Komisionit të Ndërkombëtar të Pavarur të Hetimit i OKB-s mbi Sirin për periudhën janar-qershor 2020 përcaktoi se regjimi sirian dhe të ashtu quajturat forca demokratike siriane, të cilat janë të lidhura me organizatën terroriste PKK, kanë kryer shkelje të drejtave të njerëzimit që përbëjnë krime kundër njerëzimit dhe krime lufte kundër civilëve. Së bashku me këtë, është tërësisht e papranueshme që në raport të mos përmendet organizata terroriste PKK si autore krimeve që kanë në objektiv civilët, shkruhet në deklaratë. Presidenti i Francës Emmanuel Macron për herë të parë nga llogaria e tij në Twitter bëri një postim në turqisht dhe një deklaratë lidhur me tensionet në Mesdheun Lindor. Në Ajacio i dërguam Turqisë një mesazh të qartë, të rihapim një dialog të përgjithshëm me qëllim të mirë dhe jo naiv. Kjo thirrje tani është gjithashtu edhe një thirrje Parlamentit Evropian. Me sa duket edhe është përcjell, le të përparojmë, shkroi Macron. Më 24 dhe 25 shtator në kryeqytetin e Belgjikës, Bruxelles, do të mbahet samiti i liderëve të Bashkimit Evropian, ku Mesdheu Lindor do të jetë në mesin e pikave të rendit të ditës. Javën e kaluar në Ajaccio të Korsikës u mbajt samiti i vendeve të Evropës Jugore, antare të BE-s. Cikloni Janos që ka goditur Greqin ka shënuar viktimën e parë. Mediat greke raportojnë se si pasojë motit të keq një grua në fshatin Basilit të Farsalas u gjete pa jetë, pasi nuk mundi të shpëtonte ujë të vrullshëm. Ndërkohë dy persona rezultojnë të zhdukur në Kardica, harku i Stuhis, sipas një harte më të re. Pak para orës 7 të mëngjesit duket se është transferuar në Evia dhe ishujt e Egjeut, ndërsa një fronti dytë më i vogël manifestohet në vargmalin e Parnasos. Fatmirësisht duket se fronti i tretë në zonën e Thesalis dhe Volos është tërhequr, shkruan protothemat. Të dy frontet e Stuhis, Jon dhe Thesali, u bashkuan në lartësinë e Evijës juglindore, duke formuar një hark që shtrihet nga Evia Veriore dhe Fiotida në zonën detare në jug perëndim të Peloponezit, duke kaluar Kithiran, prefektura e Qanias. Shukues të nderuar, ishim në edicionin qendror, deri atëherë më mbeqim.